duket si kur deponim beturinash. Por në fakt, në këtë vend jeton dikush. Bashkim Cerviku me gruan e ti Vahiden, këtë dhome kanë të vetë men Në të janë vendosur përkosisht, pasi që objekti është pro në bashkësis islame të Mitrovicës. Por që nuk e kanë asë dhe një kusht të vetëm që u aplëtson nevojat. Rrimja, banja ja, uja ja, dhe zotin a bo dhe me morë, bure me shkrijë. Në munges rryme, të e mbysin me dritë qiriu, ndërsa ushqimin thonë se shpeshu a hanë mitë. Cerviku po thotë se vazhdimisht ka marë premtime nga shteti, për jo edhe ndihmë. Shteti e po më thotë, po ja ha qëra djanesë, ja qëra djanesë, e kur mo, unë e qenë vjetë që ka imër. Bashkëshorte së ti që vuan nga epilepsia, nuk i dalin 60 euro nga sociali që t'i blej i barnat. A me i blej kukrat, a me blej me milion paret me hangar a me pyja Në gjithë këtë gjendje të rëndë, cerviku lutët që dikush të dalë në ndim. Vesh një me posë, mu ma shumë në këmë vëllë. jam gjallë, që sa i shumë që, është. Pas djetë vjeqari bukën e gojes për vetën dhe gruan e nëzjerë duke mbledhur e shitur kanace.